Unë buroj për një familje ku vendimarrjen e kemi marrë gjithë secili për vete. Normal nuk na kanë mungu këshillat, por vendimarrjen e kemi marrë çdo herë vetë. Familja ka qenë gjithmonë ajo mbështetja, e cila nuk më ka lënë as mu, as vëllezërit e mi që të ngecim ndokund, por vendimarrjen e kom pas vetë. Ka qenë shtytja ime, mendimi im, një vit pauzë, mendim çka do të bëj më tutje, dhe aty dikun rreth vitit të parë, masi që i plotësoj djali, unë veç u riktheva me diçka të re. Pse zgjedhet pikërisht? E përmendë pak më herët që jemi të rrethuar në një farë mënyrë, por çfarë të shtyu ty? Brenda vetës çfarë pe që mund të japësh pikërisht duke bërë këto studime, duke ndjekur këtë rrugtim? Po, unë edhe si vogël kam marrë pjesë në për organizata ndërkombëtare, me projekte, me qenë se i takojmë këtë pjesës thash të luftës, të konflikteve, jetojmë në vende ku jemi të përzira etnikisht. Çdo herë kemi pas ato projekte të kur kemi domethënë bashkëjetesën, ku kemi promovuar bashkëjetesën, edhe si e vogël kam marrë pjesë në për këto organizata. Kështu që nuk ka qenë diçka e re, ka qenë diçka që e kom ndjek vetëse. Edhe sot asoj dite jam në për të gjitha gati organizata ndërkombëtare, prezente, në trajnime dhe në çdo gjë tjetër, sepse kjo është ajo që më ka mbajtur prej vogël. Me thonë, ka qenë ato organizata të cilat mu veç ma kanë bërë shumë të lehtë, ndoshta ka qenë një ide që unë muj me funksionu, unë muj me dhënë diçka muj me dhënë një kontribut, politika publike ka qenë ajo pjesa që unë mas shumë të du të jap diçka për komunitetin tim, edhe asnjëherë nuk kursejem. Jam gjithmonë e lirë, e gjej kohën e lirë, edhe nëse do një arrim. Besoj që nuk ka dash shumë mund, shumë me mendu se unë çka mundem me bë me vetveten. Se kam qenë çdo herë aktive në për këto gjëra. Krahasuar me 4 vite mjeksi, si të nduk tani këto vitet e tjera të shkencave? Shumë të lira, sepse normal mjekësia kërkon shumë më shumë mbyllje brenda, mbyllje bibliotek, por ndërsa politika kërkon më shumë komunikim me njerëzit, më shumë ndjekje të portaleve, të lajmeve, të librarive patjetër, por prapse është pjesë aktive e shoqërisë. Nuk është pjesë, mos ta quaj pasive, por më e mbyllur. Më e mbyllur për ekstra, që jem një njeri ekstrovert, nuk unë plotësoj kjo shumë e pjesa e mbyllur, nuk muj me qëndru shumë me një vend, shumë mës me lëviz, ose shumë mës me fol me njerëz, kështu që kjo pjesa tjetër besoj që më shumë më ka plotësu, sesa që të isha bojnë do ishta një mjeke, edhe pse edhe suksesshme. Patjetër, edhe e përmendë pak më herët që ndoshta vetë rrjedh situata e tillë që të çojë në një drejtim tjetër komplet, ani pse keni zgjedhur në fillim diçka komplet tjetër. Si të janë duk tani ato vite kur e thatë që ka qenë lehtë, por gjithsesi ka pas sfida në vete, patjetër, se nuk kalon gjithçka. Patjetër, prej një lande shumë konkrete, siç është mjekësia, e cila flasim për njerion, për diçka konkret, diçka që preket, kalon një lëndë shumë shoqërore që është shumë e thatë, shumë filozofike dhe shumë teorike. Domethënë e di që ka pas vështirësitë e veta, por prapse shpejt adaptohem, nuk e shoh vetën, nuk shoh vështirësi, gjej zgjidhje shpejt, nuk e di, ndoshta mbështetja edhe familjes time ka qenë çdo herë. Patjetër që edhe e bashortit, por familjen e kam shtysen shumë të madhe. Dhe me qenë se jemi të familja... Pas një vajzë të suksesshme, gjithmonë është një familje e suksesshme. Patjetër që po.